E një teme cila këtu ditë nalakështu të themi qështje për cilat është ndoshtë edhe tema kryesore është që qeveria Republikës Kosovës i shpalli dy organizata të vërjutë, organizata terroriste. Dëmahon, Albin Kurti i shpalli mbrojtjen civile, apo kësërpës i citojnë civil nazashtita, dhe brigadën e veriut, apo sërpë si që thujnë Severna Brigada, i shpallën organizata terroriste e tash parashtrojët vetë një, një pytje, qka është kjo? Para se si të filloj, vetë të më të elaboroj shkurt lidur me këto qështje, një minister në qeverin e Albin Kurtit, që është sërpë, e që është minister për komunitetet dhe këthim, Zotinena Drashic duel kunder shefit vetë në këtë rrasë Zotit Kurthi për është e këtyre dy organizata vë organizata terroriste. A ju kujtohet për çka e ka shkarku Zotit Kurthi Agim Veliun. A ju kujtohet për çka e ka shkarkuar Abdullah Hoten, Zotit Kurthi. Për qështë që është shumë banale, për qështë që është shumë minore. Por Zotin Rashish nuk e shkarkoj. E la aty. Do më andë edhe pse ke kunder qështje që si ka të bënë me dy organizata terroriste të shpalura nga qeveria Republikës Kosovës. Mbrojtja civile, apo civil në zashtita, më besoni të dashur, ju e dini shumë mirë që ne kur i themi fjallët, i themi me plot dëshmi, nuk ka pa argumente, as një qështje. Pra ndaj duhet të jemi shumë të sakt në atë në, në, në atribimin e të gjitha këtyre që do t'i themi dhe të cilat janë me argumente. Në vitin 2013, derisa risa e odhishte e nekociatorë zonja Edita Tahiri, e cila ka qenë edhe minister për dialog në atë periud, këtë emërtimin brojtja civile, ku kanë gravitu njërës të ndryshëm, të cilët bënin problemet, të cilët kanë qenë pjellë dikur të rojave të ures, në vitet 99, 2000, 2001, 2002 e tjera, u patën fut në mbrojtin civile. Dhe në vitin 2013, u kon konë arrit një marveshë në Bruxelles, që këta njerëz të, të, të kësaj organizate të bëhen pjesë të shësërisë Kosovare dhe të inkorporohen në institucionet e Republikës Kosovës. Që ka ndodhë? Atëherë filloj që shumë sërbë të shkojnë në shkollën e policisë në vështëri, dhe t'i kryjnë ato provimet dhe të gjitha testet të cilat ishin nga kjo mbrojtje civile. Një pjesë e madhe e tyre është punësue në Ministrit Kulturës, në Ministrit Ushtërisë të FSK-s, në Ministrit Administratës Publike, në Ministrit të ndryshme. Dhe ata janë edhe sot pjesë e qeverisë të Republikës Kosovës. Vetëm vitin e kaluar, për këta pjestarë të cilët janë quajtur, janë inkorporuën nga mbrojtja civile, janë dhamë dikon rëth 500.000 euro uh, roga. Dhe tash parashëtruhet një pytje logike, kur është marrë vendimi për shpallin e kësaj organizate si organizate terroriste. Uh, a janë marrë për fili emrat e këtyre njëzve që kanë qenë dikur në mbrojtje civile, e që janë që janë inkorporu në kush janë, dhe gjë, e para duhet të dit adresa e ku, ku është kjo mbrojtje civile, kush është kryesues, që kanë bëgë të njerëz, cila të këtë terroriste i kanë, i kanë bërë, pra, sepse pa këto tri komponenta elementare që jënë, uh, shtetet të bashkurat Amerikës, Britania, Mollë, Franca, Gjermania, NATO-ja, këfori, këtu, nuk tjetë të drejtë pa koordinim me ta, që ti ta bësh këtë qështje pa i pyta ta. Dhe që ka ndodhi? Duel në konferencë për shtyp, Ministri Punëve në Branshme, Zoti Gjelal Svesla, dhe tha, tekstualisht, për këtë qështje, për shpallin do më hongë si organizata terroriste, të këtyre dy ko, organizatave që kanë bëjmë e brigadën e verit dhe mbrojtin civile, tha, ne jemi koordinuar me alatët tonë nuk shkoj as 24 orë dhe po ata aleat, si që është këfori, shtetet e bashkurat Amerikës, Gjermania, Franca, e, pastaj Britania e Madhe, dhe than ambasadorët e tyre që ne nuk kem pas, jo vetëm koordinim, por as njoftim që qeveria Kosovës do të pra Zoti Gjellar Svesla, minister i punëve të mërënshme, i bjen, kështu mi për këthyrë në Shqipë, ka gë njërë.